Banor, jam prapë me juve. Për fund, i keni pas para vetës sfidat e babës gjatë kësa jave. Keni pas emisionin It's My Love me zhvillu. Keni pas It's My School. Dhe nuk janë kaluar si që duhet. Ma dje për festën e Bajramit, si që ceka edhe ma për para, për musafirt nuk keni pas kafe. Edhe për shkak të menaxhimit jo të mirë të listës ushqimore, ju i keni fitu këtë javë veç 35% të buxhetit. Ha, Niko? Ne e kena fajt, vëlla, se s'pët ime menaxhu, mi e keni jo. E, qa me bo? Këtë javë i keni 35% buxhetit. Por, baba ka vendos mjë jap edhe një shansë sonte. Fillimisht, keni mundohen dy grupe. Grupet pak a shumë vëqenit të ndome. Ta shu vendos një adoni mi përfshi edhe mërgimin edhe erionin. Normal. Po, pej dy grupeve keni me zgjedhë dy persona që hajnë mas shumë ti. Që shka? Që hajnë të ketë kena ma. Që hajnë mas shumë ti. Na s'kena. Ajde. Se edini ju që keni buka dy drejka, edini ku shanë mas shumë ti. Jo, në sanë, se s'me marë për vetë i djerë në ditë. Ajde, Arusha, Tigra, ketë jeni mrena. Një hajnë. Jep. Se zë s'me hajnë, një bashkë, pëjmë bashkë. Po s'me hajnë. Ti, ketë. Unë me bardhë dhe më bëjë bëjë, Arusha. Se s'me hajnë. Po, dhe që futë me A u vendosët? Po. Kush e kush janë? Bardi keni. Bardi dhe keni. Ju dy janë i mas shumë të. O, Bardi, Karmi, Bardi. Nga momenti që bjen alarmi, këta dy i kanë 60 sekunda ko për me ngranë sa ma shumë baklava për me fitu sa ma shumë përqindjet bugjetit. Ju të regoj që një cop baklavë është 1% e buxhetit. Hani, hani. Jo, marë për po. A mund të putë të një i tretë artisa? A, jo, një i tretë. Kus futët për baklava? Futët në njerë. A futët në njerë. A futët në njerë. Merë nga ato të vogla të avnisi. A futët për baklava? Do futësht të inventim. Futesh për baklavën, kush futet? Ta provoju në ardisa. Hajde për bashkë. Dikush e afron baklavën me salonit edhe vazhdojmë. Provonën, se jo. Në ashtë afrondit se dijet me vërë ta provojnë. Një përshen një baklavën të ditë. Në thonë në ashtë apo ta ditë. Pas këtë me ditë, pas. Hani për një avë. E se kjo me vogël do va kite i tri mund në shumë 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 shumë. Kush dhe futet, ju dy apo unë? Si dush me vërë. Dy apo Bjerë e këtë. Dë, tha, dë. Okej, banor, po më dëgjane? Okej, nuk i keni caktu me ka 1%. Të shohem sa për janë, tani më fund vendosim sa përqend janë shtu, okej? Ardisa? Kur të bjanë alarmi, fillojmë. O, bardh. A e një gati?